Futbolisti i ekipit të shkëndijshëm dhe reprezentacionit të Maqedonisë së Veriut tek Beitullahi në kampionatin 2023-2024 do të jetë pjesë e klubit futbollistik Tirana në kampionatin e Superligës së Shqipërisë. Ekzon Beitullahi me ekipin Kuqezi ka luajtur mbi 300 ndeshje dhe tani pas skadimit të kontratës nuk i është ofruar vazhdimi i së njëjtës dhe ai largohet si futbollist i lirë edhe pse sipas Transfermarkt vlera e tij është mbi 700.000 euro. Kujtojmë që Betullaj është pjesë e shkëndis të animë një dekatë plot, pra nga vitin 2013, -20, ka munguar për 6 muaj në vitin 2020, kur luajti në Suedi. Betulaj me ekipin Kuqezi ka fituar tre her titullin kampioni Macedonisë së Veriut dhe dy her trofeu në kupës. A i po ashtu me përfajcuesen A të Macedonisë së Veriut ka zhvilluar 25 ndeshje dhe ishte pjesë e kampionatit Europian Euro 2020. Kujtojmë se deri më tani nga ekipi Kuqezi janë larguar Ferhan Hasani, Mevlan Murati dhe Mustafa Mujezinovic, por gjithsesi do të ketë edhe levizjet të tjera.